Aj, bej 24 gusht 1990, nuk është në Kosovë, ka dalën në Italinë, në Gjermani, atje ka dhe vitin 2004, kërë këthy në Kosovë, s'ka posë mësi më këthy parashyje se s'ka posë dokumentat qarkullimit, levizjes. Do thotë s'ka qenë fare Po të pjesë kam e kërjet UÇK-s. parë orë këtu. Nuk ka qenë fare pjesë e luftës, është ju mvesh një akuzë që nuk është Po. reale, nuk është e vërtetë, por ne jemi duke ja lënë, do thotë, gjitha shtetit të marrën me këtë Po, çështje, drejtësisë, e qartë. sidomos ambasadori, Dhe ku mendoni, zotri shpion ka Mustafa, që marrë gjithë ka mora qenë ato. qëllimi, ku është qëllimi që Serbia e ka marrë një person të tillë? E dim qëllimin e përgjithshëm të Serbisë që ti mvesht pavërteta shqiptarëve të Kosovës, por pse pikrisht babain tuaj? A keni ndonjë arsye që u sillet në përmendje? Thonë vetën nuk kam arsye, është edhe një arsye është vetëm se është shqiptarsh. Po vjen unë e s'kjo si gjithë. Po. Kohën e fundit kam fillu të dhëtë që jemi të i vrejtë edhe në për Po, dhe për kërtarë raste këmi të tjera. në gjarit vërtetas që ajen të popullatës kërë në pjesë. E ka përdor më Po herët vjen ka kalu disa era, në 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 të po, këtu deshta të pyes, e ka përdor më herët kalimin në për Po, Serbia, ka ka pas kaluar. probleme? Mëre ka kalu, e disa herë ka kalu, kur nuk ka pas të lashe, kësaj radhe, që se kemi prit fare, por kësaj radhe ndodhe, që ka ndodhe dhe tash po përbalmi me... Po, dhe për fund, zotëri Mustafa, si po ju duket reagimi, angazhimi i institucioneve të Kosovës për ta liruar atë, por edhe të tjerët që sikurse ai janë tre në total që bombohen Serbi me pretendimet se kanë kryer krime lufte. Ne më kuptova nëse ka mos. Si po ju duket reagimi, puna e institucioneve të Kosovës, sa po punojnë që të lirohet zotri Mustafa. Po thëmë drejten, sa i përket angazhimit, unë kam pasë vetëm shtetje, kur më në thirën, shëmë ambasadori prej atyre ambasadori prej zyres dhe që në Beograd, më ka ardhë shumë mirë, edhe në kom një vetën shumë fort, më kanë thirën ta do të shqetja kabinetit ministrës punët jashtë me në telefon, më kanë thirën për gjithë ta institucionet Kosovës, na kanë përkra, kemi morë bështetje, tash ata që kanë pasë mundësi, një kanë kry punët e veta, po ma tutje për presmi, tash së E përdim. Unë betoj që është i pafajshëm, nuk ka të bëj me akuzat që janë të ju vesh, edhe krejt kjo është. qartë, faleminderit shumë, zotri Mustafa, për këtë inkuadrim. Do të jemi në përditësim të çfarëdo informacioni që mund të ketë të ri sa i përket